qartë që progurje posaçme për izvërtetës kishte bërë një hetim aspakt plot edhe profesional. Për faktin, për shembull, po ju marr për shembull që ishte edhe një nga kartat që luajti mbrojtja me drejt, ishte fakti që prokuroria nuk kishte arritur të sekuestronte mjetin me të cilin Alp Makaçi kishte kryer përgjimin. Kam e vetë ai, ku ta sekuestroi? Një herë thoshte, po flasim për pajisjen e cilën kishte filmuar. Po. Në zyrë, okay. Sa fetë gjithë, një herë thonë të ishte çantë, një herë thonë të ishte një kuti plastike gotë me cilën ajo pinte çaj. Ndërkohë që po të marrim, si tip termos, po të marrim për rastet kaluar, për shembull, Ilir Meta u shpalli pa fajsin, në gjukat lart, 5-0, vetëm se nuk u gjet pajisja me cilën i ndjeri drejtan pifti e xhirojnë zyrë. Ndërkohë që këtu kemi një standard tjetër, aq më tepër që vendimi i gjykatës lart mund të ishte edhe një praktikë duhet marr parasysh nga gjykata e posaçme. Mund duk një vendim i sforcuar do toja, më aq kosa kemi parë për të mos dalë më pas në klarime tjera që Alp Makaçi ka thënë sot, ku implikon edhe persona të tjerë. Kë ka implikuar konkretisht? Po për shembull, ajo ka implikuar Abedin Uruçin, me cilin edhe Safet Gjisi, që është ish kryetari? Ish kryetari i Qarkut. I Këshillit të Qarkut. Në Kukës, që Safet Gjisi e pranoi në seancë që ka pasur edhe konflikt fizik, personal, për shkak detyrës. Pra, si porositsin. Si porositsin e kësaj vitin, ndërkohë që Alp Makaçi ka përfshirë dhe personazhe të tjerë mediatik sot, në çfarë po shikoja tani që po çarkullon video në rrjetet sociale. Ka dhënë një deklarim në fakt. Ka dhënë një deklarim që e rëndon më shumë këtë që po them unë, pra që nuk është bërë një hetim shterrues si gjithashëm, sepse unë nuk besoj edhe tezën e Alp Makaçit që e bëri këtë punë për të mbrojtur femrat, të cilat janë të bullizuar, janë përdorur në këtë vend. Duhet ishe bërë një hetim më i thelluar, kështu që edhe fakti që Abedin Uruçi nuk hetohet nga prokuroria, ku është përmendur vetë nga Safet Gjici, edhe në deklarimet paraprake që ati i janë marrë, ka patur një histori të zgjatur të shtrirë në kohën Kukës, me Safet Gjici dhe Abedin Uruçi, dhe nuk është vetëm kjo histori. Sa kështë ka shkuar atje dhe duke përdorur nga këto skema dhe kërcënimeve zanore të asaj krahine, po themi, Abedin Uruçi për shembull i ka lënë në shpinë në Kukës Safet Gjicit një palë puc. Unë jam interesuar çfarë do të thonte kjo dhe çfarë do të thotë, duhet largohesh, duhet të zhdukesh nga këtu. Kështu që e vendosën në këtë kontekst. Pra kputcët edhe një herë si ishte kjo mesazhi, pra ka bënë një të pëlqeu kjo ela. Po duhet ta dëgjoja. Po janë bukur ato, po këto janë bukur pra, këto janë perla. Pra kputcët Safet Gjicit ka bërë një kallëzim për Abedin Uruçin, për kërcënim, po ku ishte në detyrë. Kur ishte në detyrë, po. Sepse në një banesë që Safeti jetonte në Kukës, po Abedin Uruçi i ka dhënë një palë kputc në hyrje të banesës, të cilat nuk ishin të Safetit. Po që i ka gjetur bashkuar në banesë. Po. Dhe si pas traditës zakonore, ose nuk e di më thënë, në ato zonë, mesajë është me e forë simbolika. Shumë e forë simbolika zakonore. Mund në e shpjegosh më.